Përshëndetje të gjithëve, është momenti për të ndjekur lajmet në televizionin One. Do të ndalemi fillimisht në zhvillimin më të fundit në qytetin e Vlorës, pas ultimatumit të lëshuar nga kryeministri Rama për lirimin e bregdetit ka nisur aksionin në të gjithë vendin, përfshir edhe qytetin e Vlorës. Zyra e urbanistikës e aseteve dhe pronave në bashkinë e Vlorës, shoqëruar nga policia e rendit e qytetit të Vlorës, e ka nisur aksionin ditën e sotme në plazhet e Zvërnecit, ku disa subjekte kanë rezultuar pa lejen për kace, ndërkohë që është bërë bllokimi dhe sekuestrimi të gjitha pajisjeve. Nga veriu në jug, ka nisur sot në të gjithë vijën bregdetare në vend aksioni për lirimin e hapësirave të zëna në mënyrë abuzuese, bëhet me dije, se janë bllokuar tashmë disa plazhe private, ndërsa janë evidentuar gjithashtu edhe parcelat pa leje, ku janë hequr edhe shezlon. Aksioni i policisë ka bezisur jo pak pushuesit, të cilët kanë shprehur pa kënaqësi duke kërkuar që të paktën të ishin lajmëruar një ditë më parë. Ndërkohë, aksioni vjen pas ultimatumit të Ramës për lirimin e plazheve. Po ashtu, në qytetin e Vlorës, aksioni është rirë nga orikumi në Zvërnec e plazh të vjetër, ku policia ka nisur verifikimin e dokumentacionit të subjekteve, ndërsa gjithashtu ka bërë bllokim të disa plazheve. Ndërkohë, në teren ka zbritur institucioni bashkisë së Vlorës me punonjës të zyrës përkatëse, shoqëruar nga policia e qytetit. Për sa i përket aplikimit dhe ushtrimit të veprimtarisë stacion plazhi, subjektet tashmë e kanë kryer aplikimin, pasi është hapur faza e parë që prej 17 maj dhe deri në 5 qershor. Janë kualifikuar deri tani nga GTSH-ja, pra Ministrisë së Turizmit, 153 subjekte, të cilët në emailin e tyre si subjekt privat, si stacion plazhi, u ka ardhur aprovimi në miratimin në paraprak, në parim. Dhe pasi marrim këtë miratim në parim, drejtojmë pranë Bashkisë Vlorë për të pajisur me mandat pagesën. Deri në momentin e lidhjes të kontratës, subjektet duhet të kenë në fakt, pra në stacionin e plazhit, emailin e miratimit në parim dhe pagesën. Mbetemi në qytetin e Vlorës dhe fatkesisht flasim sërisht për aksidentet. Ditën e djeshme, dy aksidente janë shënuar në qytetin e Vlorës, fatmirësisht pa persona të lënduar rënd, ndërkohë që në njërin nga rastet, një golf pesa ka përfunduar brenda një dyqani lulesh, por pa u lënduar askush. Ndërkohë, mbrëmjen e djeshme, në zonën e Lungomares, dy gra janë aksidentuar në vijat e bardha, ndërkohë që është bërë shoqërimi tyre në ambientet e spitalit, gjenden jashtë rrezikut për jetën, ndërsa policia ka ndaluar drejtuesin automjetit. Shpejtësia e normave të lejuara ka shkaktuar një tjetër aksident në vend, por fatmirësisht këtë herë pa viktima. Ngjarja u regjistrua në qytetin e Vlorës. Konkretisht, pranë zonës së njohur si Rinia, ku, pasi ka humbur kontrollin, automjeti tip Golf 5 ka përfunduar brenda një dyqani lulesh. Këto janë pamjet kur Golfi 5 përfundon në dyqanin e luleve në Vlorë. Pamjet janë fiksuar nga kamerat e sigurisë të biznesit përballë, e dallojnë fare qartë se automjeti nga shpejtësia e tepërt nuk ka mundur të frenojë në kohë. Në moment kur ka dashur të marrë kthesën, makina ka rrëshqitur, por duke përfunduar në biznesin aty pranë. Dy të rinj të cilët ndodheshin në makinë, drejtuesi dhe pasagjeri, kanë braktisur me njëherë automjetin e janë larguar nga vendi i ngjarjes pa asnjë dëmtim. Ndërkohë, gjatë orëve të mbrëmjes, një tjetër aksident është shënuar në zonën e Lungomares, ku teksa po kalonin vijat e bardha. Dy gra janë aksidentuar nga një automjet në ecje. Të lënduarët janë transportuar në spitalin rajonal të Vlorës, ndërsa gjenden jashtë rrezikut për jetën. Ndërkohë, policia ka bërë shoqërimin e drejtuesit të mjetit. Sot dita e dytë e vaksinimit të hapur, një nismë e lançuar disa ditë më parë edhe nga vetë Ministri e Shëndetësisë në qytetin e Vlorës, ndërkohë që sipas epidemiologut të Vlorës, Agron Bashllari, duket se ka një interes të shtuar edhe tek të rinjt të cilët janë afruar për t'u vaksinuar. Sot dita e dytë e vaksinimit të hapur masiv plus 18 vjeç kundër COVID-19 në Vlorë, ndërsa prej ditës së parë ka patur interes të shtuar të të rinjt. Vaksinat e përdorura janë Sputnik, Sinovac dhe Pfizer. Sipas krye epidemiologut Agron Bashllari, nisma e Ministrisë së Shëndetësisë për ditët e hapura është mirë pritur nga të rinjt në Vlorë. Si që shikoni dhe vetë, pra në palatin e sportit, po vinë dhe moshat e re për të vaksinuar,
gjë e cila më përpara nuk ka ndodhur, pra kemi respektuar fashat ose kanë ardhur si kontingjente të operatorëve turistik. Duke qenë se ka një pjesë e madhe janë mosha dre, pra që punojnë në hoteleri. Në këto dy ditë në Vlorë funksionojnë me dy pikat masive, të cilat do të punojnë deri në orën 8 të darkës. Në kontekstin e ditës së hapur të vaksinimit, por njëkohësisht dhe në çdo qendër shëndetësore, si në fshatin qytet, i gjithë personeli shëndetësor është i angazhuar për të realizuar sa më shumë vaksinime. Të martën në orën 8 të mëngjesit u hap dita e parë e vaksinimit anti-Covid për qytetarët mbi 18 vjeç, ndërsa ditët e hapura mbyllen sot në orën 20. Nisma e ditëve të hapura u shpall nga Ministria e Shëndetësisë, ndërsa konsiston në vaksinimin e qytetarëve mbi 18 vjeç. Si në vaksin bëm, besoj të mjekët dhe infermierët. Qa moshin? 20 vjeç. Po, tani sa po e bëm vaksin, në aplikua. Qëpër vaksin e bëm? Sinovac. Ju jeni qëpër moshin? Unë jam 37. Sot ishte ditë e lirë dhe normalisht në të po, bëshin? Po. Keni kaluar për vit? Në djenin time jo, ndoshta. Keni pas frikë të për vaksinën? Jo. Më shumë është për mbrojtje, sepse kemi edhe fëmijët në shkollë, normalisht vjen sezoni shkollës edhe. Më tepër për mbrojtje, jo se kisha ndonjë frikë. Deri tani, në njësinë vendore të kujdesit të shëndetit në Vlorë, janë kryer 63.410 vaksina. Pas ngjarjeve më të fundit kriminale, por edhe aksidenteve në rang vendi, ditën e sotme drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit Ardi Veliu së bashku me Tonin Vocaj kanë mbledhur zvendës drejtorët e drejtorive në të gjithë qarqet e vendit. Lidhur me ndryshimet që do të ketë edhe drejtorit në të gjitha qarqet është diskutuar, po ditën e sotme, ndërsa sipas informacioneve, pritet që ndryshimet të përfshin drejtorinë e qytetit të Vlorës, por edhe atë të Shkodrës. Pas ngjarjeve kriminale të ndodhura në vend ditët e fundit, kreu i policisë kriminale Tonin Vocaj ka mbledhur sot zëvendës drejtorët e qarqeve ku i pranishëm ka qenë dhe drejtori përgjithshëm Ardi Veliu. Mbledhja është fokusuar në analizën e direktivave të dhëna më herët, ndërsa zëvendës drejtorët raportuan rezultatet. Vocaj ka zgjedhur të bëjë sot mbledhje jo me drejtorët e qarqeve, por me zëvendësit e tyre. Një mesazh i qartë pas paralajmërimit të ministrit të Brendshëm Bledi Çuçi, i cili u shpreh dy ditë më parë se do të ketë ndryshime në postet e larta drejtuese të policisë së shtetit. Një paralajmërim i tillë u bë edhe ditë më parë nga vetë kryeministri Edi Rama. Ndonse nuk ka ende zyrtarisht emra konkret drejtuesish që mund të lëvizin. Burimet bëjnë me dije se disa prej emrave që përfliten janë Vlora dhe Shkodra, që do të kenë lëvizje në nivel drejtorësh qarqesh, megjithatë pritet dhe një vendim nga kreu i policisë së shtetit Ardi Veliu. Ndërkohë do të mbetemi me ngjarjet nga rendi. Në fakt ka qenë një komunikat e publikuar nëpërmjet rrjetit zyrtar në Facebook të SHÇB-s, e cila ka njoftuar se dy policë të drejtorisë vendore të policisë së Vlorës, konkretisht në zonën e Lukovës Himar, janë pezulluar nga detyra për veprime arbitrare. SHÇB-a në kuadër të procedimit penal numër 1522 2020 në bashkëpunim me prokurorin pranë gjykatës së shkallës së parë Vlorë, ka ekzekutuar urdhën e gjykatës së shkallës së parë, e cila ka caktuar masën e sigurisë personale, pezullimi i ushtrimit të një detyre apo shërbimi publik për punonjësit e policisë, nën komisar me iniciale GQ, me detyrë shef seksioni për rendin e sigurisë publike në komisariatin e policisë Himar, inspektor KS me detyrë SPZ në njësinë administrative Lukov Himar. Procedimi ka filluar mbi bazën e kallëzimit të një shtetasie për veprën penale të kryerjes së veprimeve arbitrare, pasi është ushtruar dhunë ndaj denoncueses nga ana inspektorit KS. Ekzekutimi i urdhrit u pasqyrua me proces verbalin përkatës e materialet u vënë në dispozicion të prokurorisë së rrethit Vlorë. Hetimet vijojnë për zbardhjen e plotë të kësaj ngjarje e të rrethanave. SHÇB-a mbetet e përkushtuar në misionin e saj për garantimin e zbatimit të ligjit, efton qytetarët të denoncojnë çdo rast të shkeljes së ligjit, njofton SHÇB-a nëpërmjet një postimi në faqen e saj zyrtare.
Një lajm jo I zakont që ka tërhequr vëmendjen e opinionit publik. Një shtetas italian ka zhvilluar ceremoninë e martesës në ambientet e një prej hoteleve të qytetit të Vlorës, ndërsa janë akomoduar për një javë resht të gjithë dasmorët. Por çudia është se italiani është larguar pa paguar. Ndodhte edhe kështu që një shtetas italian të bëj antiligjin në Shqipëri. Ka ndodhur në Vlorë, teksa një italian ka prenotuar një hotel për të zhvilluar ceremoninë e dasmës. Ai është martuar me një shqiptare dhe ka organizuar një ceremoni të madhe, ndërsa ka akomoduar për një javë dasmorët në një hotel në qytetin bregdetar. Kur ka ardhur rada pagesës, italiani ka paguar me një çek fals. Ka qenë vet hoteli që ka bërë denoncimin në Facebook. Italiani që shihni në foto, u martua me një shtetase shqiptare. Deri këtu, duket e gjitha në rregull, përveç një detaj. Dhëndri i ku papaguar, në fakt, pagoi me çek falso, të gjithë dasmën dhe akomodimin e tij dhe miqve të tyre për një javë. Në kushtet që biznesi mezi pret sezonin të ri më këmbet, një mashtrim I till na dëmton rënd financiarisht. Nëse ndo kush e nje, është mirë që ta lajmëroj të bëhet I gjallë, ndryshe e shikon Shqipërin nga Google Earth. Sigurisht që rasti do referohet në polici, sepse një mashtrim I till nuk mund dhe nuk duhet të mbetet I pandëshkuar. Ndërsa përfundon, hoteli I bëri gjithë ceremoninë, I akomodoi një javë në hotel gjithë dasmorët. E po kjo është shumë. Përfundon postimi I hotelit në Vlorë. Do të vazhdojmë tashmë me të tjera informacione, banorët të lagjes Lef Sallata I kanë vënë zjarin beturinave në kontenierët e mbetjeve në këtë zonë, por pa e menduar më gjatë. Në fakt, ajo se çfarë ka rrezikuar është pikrisht kabina elektrike, e cila ka rrezikuar të lërë të gjithë lagjen pa energji elektrike, por fatmirësisht, ndërhyrja e zjarfikses në kohë ka shmangur këtë incident. Dogjën beturinat, por nuk menduan se shumë pran tyre ndodhej kabina elektrike e vendosur në lagjen Lef Sallata. Kur zjarri mori për masa, banorët njoftuan zjarfikset, mbërritur me njëherë në vendngjarje. Punojnësit e zjarfikses kanë mundur të shuajnë flakët, të cilat rrezikuan jo pak banesat pran, ndërsa evituan ndoshta një rast të shpërthimit të kabinës elektrike. Nisur nga dita e sotme, ja hidhen në treg dy kartmonedhat e reja të lançuara nga Banka e Shqipërisë, bëhet fjalë për kartmonedhën 1000 dhe 10000 lekësha. Prej ditës së sotme, në 30 qershor 2021, Banka e Shqipërisë hedh në treg dy prerjet e reja të kartmonedhave. Ajo 1000 lek dhe ajo 10000 lek, që vjen për herë të parë në tregun shqiptar. Në të dyja kartmonedhat janë me elemente të shtuar sigurie dhe të integruara me elemente kombëtare. Kartmonedha e 1000 lek, që e kemi në përdorim çdo ditë, është me të njëjtat elemente kombëtare, por me elemente të stilizuara, hologram dhe fill sigur. Për të bërë të pamundur falsifikimin e saj, ndërsa kartmonedha e 10000 lek, që është risi e sërisë së re, është me portretin e poetit Azdreni, I cili ka bërë edhe himnin kombëtar. Kjo prerje ka një varg të himnit e një sër elementesh sigurie. Kartmonedhat e reja do të jenë në qarkullim së bashku me ato ekzistuese e do të mund të përdoren nga bankat, bizneset dhe qytetarët si mjet pagesë për kursin ligjor. Pak ditë më parë, guvernatori I Bankës së Shqipërisë, Gent Seiko, ka sqaruar se arsyet e emëtimit të kartmonedhës me vlerë 10000 lek vjen si nevojë e zhvillimeve ekonomike të vendit e që ishte një kërkesë e tregut prej vitesh. Pas heqjes së kufizimit për lëvizjen e qytetarëve të Shqipërisë, Maqedonisë së Veriut dhe Serbisë, Bashkimi Evropian ka rënë dakord ditën e sotme për të heqë kufizimet edhe për shtetasitë e Kosovës, Bosnjë-Hercegovinës dhe Malit të Zi. Megjithatë, janë disa rregulla që mbeten në fuqi. Ndiqni materialin. Bashkimi Evropian ditën e sotme ka rënë dakord për heqjen e kufizimeve të udhëtimeve për qytetarët nga Kosova, Bosnjë-Hercegovina dhe Mali I Zi. Qytetarët e këtyre tri vendeve do të mund të udhëtojnë në vendet e Bashkimit Evropian edhe për arsye turistike, pa pasur tani më nevojë dhe një arsye të domosdoshme. Vendet anëtare rënë dakord sot me propozimin e përgatitur nga presidenca portugeze e Bashkimit Evropian.
heqja nga lista e kuqe e udhëtimeve bëhet për shkak të situatës së favorshme epidemiologjike në këto tri shtete. Pavarësisht se këto shtete largohen nga lista e kuqe e udhëtimeve, qytetarët e tyre duhet të respektojnë kufizimet e vendosura nga shtetet anëtare. Për të udhëtuar në njërin nga vendet anëtare, qytetarët duhet të jenë të vaksinuar me njërën nga vaksinat e njohura nga EMA, duhet të kenë një dëshmi se kanë kaluar më parë COVID-19 ose një test negativ të 72 orëve të fundit. Për të siguruar statusin e një vendi të sigurt, ai duhet të regjistrojë maksimum 75 raste pozitive me koronavirus për 100 mijë banor në 14 ditët e fundit. Në muajin maj, Bashkimi Evropian ka miratuar dhe ta shtuquajturin frena emergjente, në bazë të së cilës mund të riaktivizohet ndalesa udhëtimit për vendet ku situata epidemiologjike përkeqësohet me shpejtësi. E do të flasim tashmë për Europian, Euro 2020. Nuk ndalen surpriza, pikërisht fitojnë ekipet të cilat kanë më pak shanse. Në ndeshjen mes Ukrainës dhe Suedis, Ukraina ka bërë surprizën, duke eliminuar Suedin me një rezultat 2-1. Ukraina ka bërë surprizën e radhës në kampionatin e Europian, pasi ka eliminuar në fazën e 28-ave Suedin, që mposhtin rezultatin 2-1 me një gol në ekstremin e shtesës, kur skuadrat po I drejtoheshin penaltive. Fillimisht, ai që zhbllokoi sfidën ishte Zinchenko në minutën e 27 për Ukrainën, me futbolistin që goditi në mënyrë të shkëlqyer me një këndë ngushtë. Avantazhi I të besuarve të Shevchenkos nuk do të zgjasë shumë, pasi në minutat e fundit të kohës së rregullt të pjesës së parë, Frosberg I ndihmuar edhe nga një devijim baraspeshoi për Suedin. Pjesën e dytë nuk ishte asgjë për të evidentuar përveç lojës së ekuilibruar e për këtë arsye takimi ju drejtua shtesës. Në minutën e 98, Danielson bëri një ndërhyrje horror e për të arsye la Suedin me 10 lojtarë. Ky episod I ka dhënë zemër Ukrainasve, të cilët gjithsesi e patën të vështirë, pavarësisht se realizuan golin historik të 2-1, kur të gjithë mendoni se ndeshja po I drejtohej penaltive. Heroi I kësaj sfide ishte Dovbik në minutën e 121. Në çerkfinale, Ukraina do të përballet me Anglinë në tre korrik në stadiumin e Romës në orën 21. Do të vazhdojmë të mbetemi në Euro 2020. Anglia ka larë borxhet me Gjermaninë. Anglezët kanë fituar në rezultatin e pastër 2-0 kundër Pancerave, ndërkohë që këta të fundit nuk kanë dhënë aq sa priteshin në fush. Anglia është kualifikuar në çerifinalin e kampionatit evropian, pasi për llogaritë fazës së 28-ave kanë poshtur pastër në rezultatin 2-0 Gjermaninë në Londër, në stadiumin e Wembley, që për herë të parë pas pandemisë ishte mbushur me 45.000 tifoz, vulosën golat e realizuar në pjesë të dytë. Ndeshja që kishte edhe prapavi tjetër historike u zhbllokua në minutën e 75 nga Sterling, që është edhe golashnuesi I tre luanëve në këtë kampionat evropian me 3 gola. Pas këtij episodi Gjermania është shumë kritikuar, u hodh në sulm e përpak e gjeti golin e barazimit, por Müller shpërdoroi rastin e pastër e të artë. Ligji I parashikuar I futbollit, kush nuk shënon e pson, vërtetua edhe në këtë ndeshje, kur Kane në minutën e 85 dyfishoi dhe vulosi shifrat përfundimtare të takimit. Kjo është cilësuar edhe si hakmarrje për Anglinë, që fiton e fundit kundër Gjermanisë në një ndeshje me eliminimin e Europian e botëror, që kishte 55 vite më parë. Eksaktësisht, në vitin 1966, nga ana tjetër Gjermania është eliminuar për herë të parë në fazën e 28-ave në një kampionat evropian apo botëror. Dhe pikërisht pas kësaj humbje të Gjermanisë, do të duhet të mbahet edhe bilanci. Pari që është larguar nga ekipi, I cili ka marrë edhe përgjegjësinë e kësaj humbje, është trajneri Joachim Löw, I cili e ka drejtuar Gjermaninë për plot 15 vite, ndërsa numëron rekorde fitoresh. Humbja kundër Anglisë ishte edhe ndeshja e fundit e Joachim Löw,
në krye të kombëtarës gjermane, ndërsa tani ka ardhur edhe koha e bilanceve. 61 vjeçari erdhi në krye të pancerave në vitin 2004 si asistent I Jürgen Klinsmann, por pas dështimit të këtij të fundit në botërorin e 2006-s, vendin e zuri Löw në 12 korrik, pozicion të cilin e mbajti për thuajse 15 vite të plota. Löw drejtoi përfaqësuesen gjermane në plot 198 ndeshje, nga të cilat ka fituar 124, ka barazuar 40 e ka humbur 34 të tjera, me një përqindje suksesi prej 63% të takimeve të fituara në total. Në drejtimin e Löw, Gjermania ja doli të fitoj Kupën e Botës në vitin 2014 dhe Kupën e Konfederatave në vitin 2017, ndërsa u renditi dyti në Europianin e 2008-ës e I treti në botërorin e 2010-ës. Me largimin e 61 vjeçarit, drejtimin e kombëtarës gjermane do ta marr Hansi Flick, I cili fitoi gjithçka me Bayernin. Dhe me këtë informacion kemi mbritur kështu në fund të edicionit tonë informativ. Unë ju falenderoj të gjithëve për vëmendjen që na keni kushtuar. Ju ftoj të qëndroni në shoqërinë e ekranit të televizionit tuan për të ndjekur programacionin tonë në vijim. Derisa për zhvillimet më të fundit, për lajmet nga qyteti I Vlorës, mund të na ndiqni për të informuar në kohë reale në faqet tona zyrtare në Facebook, Instagram dhe në YouTube në emrin One TV Vlora. Ndërkohë bashkë do të shihemi në të gjitha edicione. Mirupafshim.